Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Allahun në madhura falenderojmë, me të përti ndihmë dhe falë kërkojmë. Lavdatat bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, shokët dhe gjitha që i ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Ndërruazër, në kuadër të takimeve tona para namazit të gjumas, jemi duke trajtuar ngjarje të rëndësishme, zhvillime nga jeta e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Kemi thënë se jeta e pejgamberit alayhi salatu wasalam është një jetë shumë e pasur, shumë e begat me dobi, me udhëzime të shumta e ndryshme që na duhen edhe neve për kohën tonë. Mirë po, duke pas parasysh që trajtimi i biografisë së pejgamberit në mënyrë të detajzuar është shumë i gjatë, ne kemi vendosur që të marrim ngjarje të përzgjedhura të rëndësishme që kanë pas ndikim të madh në zhvillimin e tërë asaj që ka ndodhur në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasallam, po edhe që na shërben neve shumë këtë dunjë. Na shërben së pari më njoft me pejgamberin alayhi salatu wasallam, nga se kena obligim me njoft këtë pejgamber, duhet me ditë. Normal nuk mund të dim gjitha detajet, nga se kjo është çështje që ka të bëjë me njerëz që studiojnë jetën e tij. Po si musliman, si besimtar, është e domosdoshme që të njohim disa çështje nga jeta e tij. Për shembull, ku ka lind, si ka shpallja, çka ka qenë fjala e parë që i ka ardhur, si kanë qenë disa ngjarje në Mekë, kështu me radhë. E gjitha këtu i kemi marrë dal nga dal dhe kemi arritur tek një ngjarje shumë e rëndësishme. Një ngjarje që e ka bërë ndryshimin e madh të krejt misionit të pejgamberit alayhi salatu wasallam në kuptimin pozitiv. E kemi përmendur se pejgamberi alayhi salatu wasallam pasi u shtuan, domthonë presionet e kurajshve, u shtua dhuna e tyre, pejgamberi sa humbi për krahasit kryesor, sikurse Axha e tij Abu Talibi, gruaja e tij Khadija radhiyallahu anha, filloi që dhuna me të bëhet diçka shumë e përditshme dhe tejet agresive. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasallam filloi që të mendonte me dalë jashtë kufijve të Mekës. Së pari duke i ofruar islamin fisëve jashtë Mekës. Pastaj edhe me shiku për ndonjë ambient tjetër të përshtatshëm që pejgamberi alayhi salatu do të kishte mundësi me e zhvillu lirshëm aktivitetin e tij të shpalljes dhe përhapjes së saj në mesin e njerëzve. Pas Isras dhe Mirajit të nderuar vëllezër, ngjarje shumë e rëndësishme, madje nga më të rëndësishmet në jetën e pejgamberit është ngjarja e hijretit, shpërnguljes. Kur pejgamberi alayhi salatu wasallam kalon nga Mekja në Medinë. Mirë po të ndërozër, ky kalim nuk ka qenë aq i thjesht. Për shembull, sonte po vendosëm, nesër po dalëm për shkojmë në Medinë, jo s'ka qenë kështu. Nëse ka qenë ngjarje shumë e madhe dhe me shku pejgamberi sa me misionin e tij në një Medinë tjetër, pa i marrë garancat, pa u siguru, do të ishte shkatërruese. Prandaj Allahu azza wa jall e mësonte të dërguarin alayhi salatu si të vepronte hap pas hapi, derisa u mundsua dhe u krijuan rrethanat e përshtatshme që ai edhe fizikisht të kalonte në Medinë. Po derisa ka ardhur kjo kohë që ai fizikisht me kalon në Medinë, e cila ka pas zhvillime interesante dhe të rëndësishme, si është përgatit Medinja, si është përgatit klima dhe atmosfera në Medinë që pejgamberi të shkon, por tani të pritet me shumë respekt dhe gatishmëri nga banorët e Medinës me përkrah dhe me mbrojt Muhammedin alayhi salatu wasalam. Të nderuar vëllezër, nga përgatitjet e rëndësishme është edhe vetë ndërtimi shoqëror i Medinës. Medineja, të nderuar vëllezër, që sot njihet me emrin Medinë, edhe ka disa emra tjerë që njihet me to, i ka marrë shumicën e këtyre emrave pasi që është shpërngul pejgamberi alayhi salatu wasallam në Medinë. Mirë, para se të shpërngulet Medinë,
Medina ka qenë me tjetër emën, e ka pas emrin Yathrib. Dhe emri Yathrib të ndërruzër në esencë nuk e ka kuptimin e mirë. Nga se në Medina jetesa nuk ka qenë e lehtë. Për shembull spari nga problemet në Medina ka qenë se uji nuk ka qenë i mjaftueshëm për pije. Pastaj, domethënë nga problemet ka qenë se domethënë është ballavaçuar shpesh herë, domethënë shoqëria në Medinë me smundje që kanë marrë shumë jetra. Domethënë ka qenë zakonisht një helmim, uji ka qenë i kontaminuar shpesh herë, nuk ka pas shumë lavërdi me jetu në Medinë. E pse njerëz kanë jetu në Medinë? Kush kanë qenë nga banorët e parë të Medinës? Normalisht fiset arabe kanë qenë të shpërndara në periferi, thellë në shkretin, mirë po mrena qytetit Medinë, kur është themeluar si qytet, nga të parët që e kanë banu Medinën kanë qenë jahudit, qifotët. E çka kërkojnë qifotët në Medinë? Ku kanë jetu qifotët? Jahudit ku kanë jetu? Kanë jetu në Sham. Kanë jetu domun larg nga Medina, kanë jetu nga Medina domun mira kilometra. E atje jeta ka qenë shumë më e mirë. Uji, domun bujqësia, vektoria, gjithë ka qenë më e zhvilluar në Sham se sa në shkëtinë e Medinës. Mirë po 3 fiset mëdha nga fiset e njohura të hebrejve kanë emigruar nga Shami, kanë ardhur në Medinë. A thua pse kanë ardhur? Kanë ardhur për shkak se ata në librin e tyre e kanë lexuar dhe kanë gjetë dhe i kanë tregu prishtë të tyre se në një vend të rrethuar me hurme, edhe sipas përshkrimeve ka qenë saktësisht Medina, do të del i dërguar i fundit. Dhe kush e pason a dërguar do të fiton dunjon e ahiretin. Dhe ata kanë pas bindje se ky i dërguar do të jetë jahudi. Nuk do të jetë arab. Për shkak se arabët kanë qenë popull domthon nomad, beduina, të shpërndar, kanë jetu jetë thjesht, nuk kanë pasur një zhvillim të caktuar, edhe këta me logjikën e tyre materialiste ka menuar se pejgamberi që vjen i pasun, vjen të pasunit e kështu me radhë. Prandaj janë shpërngul, e kanë lënë komoditetin e rahatinë, e zhvillimin e vend kanë qenë, kanë ardhur në Medinë me bindjen që me prit këtë pejgamber. Gjithashtu nga fiset e njohura që kanë jetuar në Medinë ka qenë edhe fisi Aus edhe fisi Khazraj. Këto 2 fise të njohura të mëdha që më vonë kanë qenë banorë kryesorë të Medinës, këta kanë qenë në Yemen. Kanë banuar në Yemen, mirë po atje ka ndodhur një vërshim i madh dhe janë shkatruar vendbanimet, është pamundësi jeta, edhe duke lëviz, ata e kanë gjetë përshtatshëm me jetu në Medinë. Nuk kanë jetu së bashku me jahudit. Fillimisht jahudit kanë qenë numerikisht më shumë, numerisht kanë dominu edhe aspektin ekonomik, e arabët kanë qenë më të shtypur. Por pastaj duke u zhvilluar ata, kanë filluar me i bë konkurrencë reale jahudive në Medinë. E shpesh herë jahudit i kanë kërcënuar arabët, ju kanë thonë së shpejti do të del pejgamberi që po e presëm, e me të zbashku kena me ju faru tonë vapëtën. Na sylëm ju e këmi ftyrë to kësish, ama kena me ju faru me pejgamberin tonë që ka më ardhë. Muhabeti pejgamberi ka fillu më bonë Medinë më ti. Halanda është a pa dalë pejgamberi së në Mekë, muhabeti është bonë në Medinë. Prandaj të ndërozër përzirja e fisit Efs edhe Khazraj me jahudit dhe diskutimi i shpesht i temës e pejgamberit ka pregadit Medinën që me e prit pejgamberin a.s. Shikoni sa herët Allah e ka pregadit Medinën për Muhammedin a.s. S'ka qenë të më thonë dalë ati diçka e panjohur, s'ka qenë diçka e jashtëzakonshme. Arabët nuk e kanë ditë, se arabët nuk kanë lexu, nuk kanë pas më herët pejgamber. Po mënej libër që kanë lexu nga librat e shenjta. Mirë po jahudët e kanë pas librin, e kanë pas Teuratën, e kanë pas Injilin, edhe pse e kanë shtremnu, kanë ndërhyrë te, kanë prish fjalën e Allahut Azza wa Jall, megjithatë kanë marrë fjalë që janë Zotit Xhella Xhelalu. E nga fjalë që i kanë rujt ka qenë përgëzimi për pejgamberin alayhis salatu wassalam. Domthon aty në
në librin e tyre është përshkruar edhe pamja e tij, edhe shokët e tij, edhe vendi ku ka marrë, gjitha kanë qenë të përshkruara. Për shkak se Allahu xhallahu ala ka ditë se ku ka me dërgu pejgamberin, e në shpallët e mëhershme, sikur se ka qenë shpallja dërguar Musait alayhis salam dhe Isait alayhis salam, në Tevrat dhe në Injil është përmend pejgamberi jon Muhamedi alayhis salatu wasalam. Ai ky muhabet që është bërë në Medinë, realisht ka përgatit deri dikun vëmendjen e njerëzve dhe i ka përgatit kuptimin e njohurive se ka marrë pejgamber. Çka pejgamberi, çka vjen ky, këto i kanë ditë ata në Medinë se pasojë e diskutimeve mes vete. Por jahudit s'kan bën muhabet për pejgamberin sa në kuptim të udhëzimit, në kuptim të kthimit në rrugën e drejtë, në kuptim të luftimit dukurive negative, jo kështu. Ata e kanë përdorur pejgamberin si kërcënim për arabët. Në komë ardhe me te bashkë na kena me luftu kundër juve ato. Nërsa ata ju ka duk interesant kjo çështje, vjen i pejgamber Zoti po i folke, domthonë ka qenë një muhabet që ka përgatit banorët e Medinës për këtë çështje. Andaj kjo ka qenë konsiderohet një nga përgatitjet e para praktike, konkrete, të afërta që e ka përgatit Medinën para se marrë pejgamberi alayhi salatu wasallam. Nga se të ndërruazër, për çdo ndryshim madh në shoqëri, duhet njerëz me qenë përgatitur, me njohuri, me sqarime. Nuk mund për shkak të bëni ndryshim me një shoqëri, me një vend, edhe njerëzit nuk e kanë idenë çka po ndodh, çka është kjo. Do të përgatitet me ju kallëzu. Kjo është që shtot komandohet, shtot na duhet për këtë, do të pako njerëz me u bind, do të pako njerëz me u përshtat me ndryshimin, tek pastaj mund vjen ndryshimi. Nëse ndryshime direkte për shembull, që nuk kanë përgatitje, nuk kanë asnjë lloj paralajmërimi zakonisht, shkaktojnë ballafaqime, shkaktojnë përplasje në shoqëri. Dhe duhet njerëz të përgatit. I mësu ka dale, me ndërtu ka dale, pastaj me ndryshu gjendjen e njerëzve në çfarë do lloj aspekte të tjetër që ata kanë nevojë për ndryshim. Prandaj shikoj çish na ka mësuar Allahu Azza wa Jall që nga ajo kohë se çish na duhet me e ndryshu gjendjen, dal ngadal, nuk e ndryshu spari këtë, pastaj këtë, me radhë, varësisht çka don me ndryshu në shoqëri. Prandaj kjo pjesë ka qenë e rëndësishme që të përgatit Medinja si një vend, për shkak se të ndërruazër, sikur që edhe përmenda më herët, kalimi pejgamberit nga Mekë në Medinë nuk ka qenë i rastësishëm. Pejgamberi se ka qitë hartën e me thonë ka më mësy. Nga se s'ka qenë në dorën e tij kjo. Shpërngulja nga Mekë në Medinë ka qenë domon direkt udhëzimi i Allahut xhalla xhelalu. Ai ka përgatitur Medinën, kur e ka kriju Medinën e ka përgatitur për Muhamedit alayhi salatu wasalam. Sigurisht Mekën që e ka përgatitur me qenë vend ku ka më ndërtu Qabeja. Dhe këto çështje nuk janë të rastësishme. Këto janë përgatitje hyjnore që Allahu xhalla xhelalu i bën me dijen e tij të pafundshme. Ai e din të ardhmen. Dhe Allahu nuk mësohet. Allahu nuk befasohet nga ngjarjet. Jo, Allahu e din ngjarjet para se më ndodh. Madje i din Allahu xhallahu ngjarjet edhe si kanë më ndodhur dhe kur kanë më ndodhur, nga se realisht gjithçka ndodh me dijen dhe me caktimin Allahu te bareku taala. Prandaj Medina ka qenë vend i përgatitur për pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe i rezervuar për të, mirë po tash ka ardhur koha që ai edhe fizikisht të shpërngulet dhe ka filluar domethënë edhe dekada më herët që të përgatitet Medineja që të jetë domethënë vend shpërngulje për Muhamedit alayhi salatu wasalam. Kjo konsiderohet një përgatitje domethënë e rëndësishme që ka të bëjë me aspektin e vetdijes dhe me aspektin e përgatitjes edhe mendore, edhe shpirtërore që në këtë Medinë të vijë një pejgamber edhe të ndryshon rëndësisht gjendjen në Medinë. Çështja tjetër të ndërruar që konsiderohet nga përgatitjet e rëndësishme që është mirë me shikon na kuptuam nga kjo, se duhet të përgatit për gjithçka, jo me shku direkt në temë, jo me bën ndryshime në mënyrë vullgare, në mënyrë agresive, por don përgatitje, ndonjëherë me bugati, me njohuri, me udhëzime, me këshilla, pastaj më dhon edhe këshillën apo ndryshimin që kërkohet prej tij apo prej shoqërisë në përgjithësi. Çështja e dytë që mund të llogaritet nga përgatitjet se ka tjera, po këtu nga më kryesorët është edhe
çështja e dy fiseve arabe në Medinë në atë kohë. Thash fisi Aus edhe fisi Khazraj, dy fiset njohura të mëdha të arabëve që kanë nga Medinë, nga Jemeni në Medinë, janë bërë banor tash autokton të Medinës. Dhe ka filluar me e dominu Medinën, se janë shtu shumë, por ka filluar me konkurrua edhe në treg bashkë me jehudit. Jehudit e kanë pas tregun, biznesin e kanë pas, mirë po tash ka filluar këta me i konkurru. Dhe ju ka pengu kjo konkurenca dhe i kanë kërcnu me pejgamberin që e përmendëm më herët. Dhe çështja e dytë ka qenë se fisi Aus dhe Khazraj të ndonjëherë ka qenë idhujtar. Kanë adhur idhuj, kanë pas bestytni, kanë pas dukuri negative, kanë pas vlera të rëndësishme njerëzore, burnore, bujare, i kanë pas to, por i kanë pas edhe do vese të këqija të shëmtuara. Një nga ato që i kanë pas të këqija e që ju kanë kushtuar shumë, ka qenë edhe, domethënë, konflikti i vazhdueshëm dhe konkurenca e vazhdueshme së dy fiseve. Të dy fiset të mëdha kanë pas konkurrencë. Normal edhe jehudit për me dobësu dominimin e arabëve në Medinë kanë nxitur shpesh konflikte mes tyre ata. Ata kanë luftuar për gjithçka. Dhe çdo luftë ju ka kushtuar shumë, nga lufta çka merr? Lufta merr viktima. E në atë kohë të ndërvozër më shumë të lufta e mra burrat. Sa ata kanë qenë pjesë e luftës. Sot për shembull, ndoshta në luftë, ndoshta mundin ushtar më vran më pak se civil vran më tepër. Për shkak se hudhen nga largësia, tjetër formë ka lufta sot. Në kaluarën kanë dalë në Mejdan, gratë kanë qenë shtëpi, edhe burrat kanë luftu. Ka pas mundësi ushtria dominante me kalu pastaj edhe në qytet e me bu masakër dhe ngranë fëmijë, kjo ka ndodhur normal. Po në esencë ballavaçimi ka qenë mes, domethënë, burrave. Edhe ka qenë traditë e arabëve në atë kohë që gratë nuk vriten, as fëmijët si kanë prek. Nuk kanë luftuar në muajt e shenjtë, i kanë pas 3 muaj të shenjtë, kur s'kanë luftuar ata. Nuk kanë pas parime të caktuar që ju kanë përmbajt. Mirë po, kanë pas konflikt mes vete. Edhe ky konflikt ndërkohë ka thënë që domthon me u vra shumë tash nga njerëzit. Një betejë ka qenë shumë e rëndësishme dhe vendimtare që me i dhënë kahje tjetër komplet organizimit shoqëror në Medinë. Dhe ka qenë përgatitje për ardhmën e pejgamberit alayhis salatu wasallam. Çish ka ndodhur kjo? Ka qenë një betejë, i kanë thonë betejë El Buath. Një betejë e njohur në atë ku me emrin e saj, por në atë betejë të ndrozur janë vrarë shumica e udhëheqësve të dy fiseve. E këta udhëheqës kanë qenë njerëz më të vjetër kanë qenë. Që kanë trashëguar luftën, e kanë vazhduar me luftën. Njerëz që, domethënë, nuk kanë shikuar në raport me tjetrin për ecë me luftë. Se çështja e mësuat e rrit. Ndërsa rinia e dy fiseve ka qenë e lodhur dhe e raskapitur në këtë betejë të pakuptimta. Dhe kur janë vrarë këta udhëheqësit e mëdhaj, kanë filluar tash trit me marrë në dorë udhëheqën. Kur e ka marrë trit udhëheqën dorë, kanë pasur që është e pakuptim me vazhdim me luftu kaq tepër. Pse më luftuan ata? Edhe ka filluar me u ndi hala më tepër nevoja për një njeri që na bën bashk. Pse na zbon bashk? Ne na hapin një vend, arapi jemi një gjuhë për flasëm. Pse na zbomi bashk? Mirë, po çaj njeri kush ka me kon? Se nëse e bëjmë për këti fisi, këtë pse s'është joni. E këtu ka filluar me u ngjall nevoja madhe për çat pejgamberin që ata e kanë pritur aftë, Muhammedin alayhis salam. Andaj ata kanë qenë të gatshëm, të lodhur nga betejat, të lodhur nga bestytnit, të lodhur nga rregullimi dhe sistemi shoqëror i asaj kohe, saqë është rrit në maksimum kërkesa për një njeri unifikues, për udhëzime që realisht u japin kahjen tjetër jetës së njerëzve në Medinë. Dhe kjo ka qenë një përgatitje e madhe të vëllezërve që me etje kanë prit, këtë njeri. Normalisht pastaj ka pas rezistencë pak se s'ka mujt bashkë let me pranu pejgamberin son, mirë po ka qenë shumë ka qenë simbolike. Andaj e dini që kur ka shkuar pejgamberi son për pak vjet Islam në Medinë, sikur se kena me përmend, ka shkuar pejgamberi son triumfues, ka dalë krejt Medinë gati me e prit. Që shka ndoshët, për 13 vjetë s'ka mujt me ndërtu asë minimumin e autoritetet që e ka bon Medinë për pak vjetë. Pse në Medinë ka bon për kaq vjetë? Edhe pse ka qenë i huj, s'ka qenë tyne. Për shka këta është përgadit Medinë para se me arë pejgamberi son
me këto dy ngjarje madhore që i përmenda. Prandaj të ndërlozë nga njëre njerëz janë gatshëm për ndryshim. Njerëzit duhen mu bë bashkë. Ka njerëzit të lodhen nga konflikti, mirë po zakonisht ka fatkeqësisht njerëz që ju pëlqen dhe ju përshtatet konflikti. Ka njerëz për shembull që fitojnë për luftës, fitojnë për betejë, fitojnë për konfliktit, fitojnë. Edhe ata nuk kanë interes më paqe, se në paqe është e hupin pozitën, në paqe është e hupin autoritetin. Ose s'po thamë luftë, po çfarë do të konflikti shoqëror, çfarë do të përçarë mes njerëzve, ka njerëz që ju përshtatet kjo fat puna. Pse sa më të ndar malet i dominon, sa më të përçar, andaj edhe përdoren zakonisht gjuhë të përçarjes, nxitin urrëtie e forma të ndryshme që të çarjes të shoqërisë, nga se një unifikim i shoqërisë edhe një bashkim i shoqërisë ka mundësi që u aprish interesat dhe u rënën agendat që ata me to i shtyjnë përpara përfitimet e tyne. Andaj duhet me pas kujdes të zakonisht në shoqëri të vogla, ndoshta në familje, Allah na ruaj, mund me pas të atill që për shembull nuk duhet mi pa njerëzit mirë, nuk duhet mi pa vëllezërit bashkë mirë, nuk duhet mi pas burrë gruan mi pa mirë. Për te familjeve nuk duhet me qenë viktima të njerëzve të tjerë që përfitojnë nga konflikti të tjerëve, që përfitojnë nga problemet e të tjerëve. Na duhet me i tekalu këta njerëz edhe mu bashku e mu dasht, edhe në familje, edhe në fqinësi, edhe në shoqëni e kudo qoftë, nga se kështu Allahu na dënë. Po ka here duhet do njerëz me shku, mu largu për me konë njerëz të rahat për i shqirit tyne. Edhe këta njerëz kanë luftu pa kuptim vazhdimisht, edhe lufta s'ka pas të ndonë nësë ata e në dhro. Ata e në shku, edhe njerëz kanë pas më lirshëm me menu me kokën e tyne për të mirën e shoqërisë së tyne. A ne shikoni dy ngjarje ndoshta jo të mëdha historikisht në historinë e botës, po të rëndësishme për historinë e njerëzimit, nga se kanë përgatit si ngjarje tashmë klimën që lirshëm dhe këndshëm dhe lehtë të shpërngulet pejgamberi alayhis salam nga Mekja në Medinë. Kjo ka qenë domthonë ajo që ka të bëjë me domthonë përgatitjen, por pastaj kanë pasu edhe tjera forma të përgatitjes, sikurse ardhja e grupeve nga Medinja në Mekë me taku pejgamberin alayhis salam dhe përgatitjet përfundimtar dhe finale që i dërguari alayhis salam të shpërngulet nga Mekja në Medinë, e për to do të vazhdojmë në takimet e ardhshme. Lutë Allahun e madhuar që Allahu të na ruan nga sherrri i njerëzve të ligë, nga përçarësit e ndryshëm, ata që ngjallin dhe nxisin për urrëtie, na ruajt Allahu prej sherrit tyne, e na dhashtë Allahu xhallahu ala vedijet mjaftueshme që me i tejkalu gjitha mospajtimet e mundshme, e mu bashku, e mu dasht, nga se e kena obligim të jemi një dhe të punojmë për të mirën e asaj që na ka mësuar Allahu dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam. Me kaq po japim fund. Sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima kathira.